Vezi, mă stak mere të on, Gaja, qka është të bu në këtë momente, që shpo reagon? Gaja, e ka, është të bu nervës, ka mirë, ashtë shumë. Përni me alë. Stoj kohë, do me thonë, nervuzës. Mirë është, është i mirë aja, që një mirë. Ej, u e që i ka mirë? Gaja, a e dë nëmërin? U e dë nëmërin. E, është... Në shkën nërva kamera, ekstrem. Mo, hej, nalë, nalë, nalë. Vesh, lera kose. Hej, kamera është. Ilir, është hera parë që po kam kaq shumë frikë në studio. Kolegë dashur, lutem vesh pak që ti të koncentrona dhe më vese, s'po guxoj jam të bëj intervistë në presion. Shpresoj. Ah, nervoz ka bu kamera, mo. Mo. Pse s'pe dan ato, po i mirë është Gjanori. Çka ka kohë? Mirë. Ma ngu Gjanori s'të pak. Gjanara, po vjen vish pak shto. Jëm ka shohë dhe thëjt ndryshe për bëna. I ko thëjt e gjotë shumë, pu. Edhe është që shto. Shto është i butë, po me kameras. Si ka pun të mira. Si pas ka pun të mira. Tash edhe për vërteton. O, më se ngozë Gjanorin. Është i mirë. A përshe i mirë është. Sa punën këtë aspekt me to? Sa dush me punu i lirë me to? Një që me u përshtat me ambientin. Kjo është non-stop me neve. Me familje, kur nuk është vetë. Me najtë vetë nuk bënë hitë se butë. Se që ka bënë? Po janë njësë mu bënë nërvazë, zakën është tapit bullat i mojnë vetë. Këna? Kërë që janë i shpi se këna? Për ndryshonë, jom ka tutë nga shumë i shpije. Dhe tash ma herët i lire, tash është i zi edhe për më frigonë, është ta kështu reagojnë gjithë apo jo? Për zakën është edhe ose që është i zi tutë nëse që pitë bëllë. Që është po pa, e për... E, për më si ngotë kroni në këtu sene. Okej, për më duke të qëtësua. Mo? Mo? Leveq pak, leveq pak, që apo banë? Nështë e shëshës është... Hajde. I mirë është kroni, apë shë? Edhe po dërë me lujtë, edhe po tutët, edhe krejtë. Mo, ju me hongër kroni. Mo, ju. Po që e hana? Ju me prishë. A ka hongër me... A ju ka vërsul dikujt? Mirë t'ju kërë, ju me njerëz ju. Mo, mëre, mo. Dhe sot jo, ata zhëtutje që ka ndodhë. O, ta që ko Gjanorin pik daft. Pse? Qëka është puna? I ka disa persona që mundet më smit dasht? Pu, qashtë është? I ka disa persona që unë i ka më holdë për shemë nga të tre që mundet mi pak. Mo. Mua, që shpër e agon me mu vështja e me si mund të ajo. U e që jeni mirë. Hadi këta, hadi këta tëne, hadi të. Hadi të. Tregona e lirë që shëke marë, shpeson që po mundu me realizu intervjistën. Unë e qenën e ku marë një mujshë gjysë, unë sokurit e vetë, edhe tani u konë smutë, e ka posë një farë smuje që ju bjenë klyshave. Qarë smutë e ka qena, jo? Oshë një farë virusi që ju bjenë shumë shpesh klyshave dhe cufin për tina. Po. Po kjo ka pështu edhe që 7 vjetë e kena në shpe. 7 vjetë? Po. Në fillim se ka dosh nona, për shambull, po që ku është. Ash, që shë ka raporti me nonën? Shumë e danë. Edhe nona këto dhe kë nonën, kë nonën? Gjëtë ditën, aty si një fëmijë të vogël. Mo? Që shë është me pasë në familjen e pitbull, sepse nuk është një ratë se rëndom që më mbaj njerës në shpe. Është pak ma... Si një, se di. Si një fëmijë të vogël që vështë të full. Se kejti dënë. O, që i ka mirë është. O, a nuk është pak e frekshme për të tjerët? Mësafer që shë reagojnë kërë vinë familje? Jo, kërë vinë mësafer të në këtoj që asë në dhëmë tjetër. Vesh mësafer që e njohin. Kë, që shë reagojnë dhe ajtyne? Kë i ka mirë, vesh do të me shku të dera poshtë. Do me thonë, kërë të qelim derën, kërë djarë mësafiri, do të me konë qeni poshtë, jo mi orë qenit në dhëmë naltë. Mi orë dhe befas. Po, mi orë dhe befas. Se për ndryshe nuk ka problema. Re, ej! Se po tutna. Mësë ma afrok në se po tutna. A, dhe për nështë. Shtë e kam të tonë, ma i mund dëvëgjët. Që shku e more, pse vendose pitbull, a ka qenë gjithmonë dëshkëna jote për këto kafshë? Po, në du mas shumë, që të atu ku e kam pitbullin këto.
Edhe i du mas shumë të pitbull atë, po këm ka orë për një kusherinit. Ashtë dhe këm ditë që e ka klyshin edhe këm shku e këm orë. Sa kërkon kështu vëmendje, sa kërkon aktivitet me dalë, me ta, me shëtit? Unë e mojë mrena. Duket shumë, shumë energjek. Shumë është. Nalë, unë e mojë mrena 3 herë në ditë, duhet minimum me shqit. Me shqit jashtë 3 herë në ditë? Po, një, ka një gjysore, një orë. Një herë që esë ma gjatë, një 2 herë ma shkurtë. Rebre? Qka hanë zakonisht? E hanë ushqimin e vetë, po hanë edhe gjithë shka, si janë oli kur gja. Ka diqka po, që i kufizohet? Veç ato sene që e dina kej që zbën mi hongër qeni, për ndryshe hanë edhe cheesecake ka pak e kësi të njës e kësi sene. Sepse janë disa ushqime që i mune mi bo keq edhe se she. Shikimit ose... Po thujnë kallë dheja kronin me mirë, për nuk e she e kronin. Nuk e she e kronin. Për këto nuk existan heq. Mm-hmm. Hanë edhe mesh edhe kësi. E bre, pse ka mirën për nguqë? Lele, sës nuk besoj që mune të mi bo dam kamerës i qka. Që këto, vedon këto me frish. Që shtë ko qef. Me lujt, që si lujat pitbullit. Mo? Mo? Qysh, qka e karakterizon pitbullin ma shumë, zesh? Me qenë se edhe një adhurusi i kësaj race. Qka të ka po për vetit, pëse pitbull? Po ma spori është shumë qenë i meqëm. Edhe është i doshtën me familje, me krejt, me të shpis, po kjo veç një sen në ko qenë. Qenë tjirë nuk i dërën, për ato edhe mohët për ljufta qenë e për. Edhe kroni po i duket, kamera po duket si qenë po më duket. Orë qenë? Së është? Nuk është qenë? Kroni është? Shka merë kroni? I merë këtë komandët? Po, vistash është pak nervez me kronin. Qysh që të cuhet? Hej, që të cuhet me dë fjollë që s'jënë të mira për televizion. Kështë që po dohet që shto. Kështë. Nuk i qysh tjetë. Po, hej! E trishtume, o nësot më duke gjithë ditën, a? Jo, jo, jo. Në fakt, e kemi përmend që sa dhe zekra, e kemi përmend që kur të vjen, e ke prit paka shumë që kam reagu kështo? Po, pej kamerave po. Pse, qysh kamera, qka i duket kamera? Se, unë i stash me morë telefonin, se pasna me veti, me dosh me bu një foto me këto, kjo heket. Se don? Edhe... A, kjo e shumë e meqme. Kësaj, kjo... Unë të thash është si një fëmi i vogël, veç që zdi me full. 2 vjetë e gjysë 3 i ko që aty, me menë. Po kështo i kërë një 7 vjetë, a jetojnë gjatë pitbullat, sa jetojnë, dhe ashtë në fizikë të mirë, se unë nuk i një, po, gaja është, o plaka, po jo. Jo, është shumë furën të mirë, po do këti datë, po qështo, mo bre. Kështo të meqenë, a? Kështo do të meqenë. Është famën. Famën, është 7 vjetë i kërë, po jetojnë dhe i kom po pitbull 18 vjetë që i ka poshë. 18 vjetë, qësh duket kështo pak i lë? A, duket, ka gja plakë, e vrejnë. A është pitbulli prej aty në qenëve që në fund e hanë pronarin, apo është trosfajleri? Jo, asë njënë nuk është asë njënë. Jo, po... A mërë me thonë që është qeni maj rëzikëshëm, a ka më të rëzikëshëm botë? Ko, shumë qenë më të rëzikëshëm. Nuk është të që rëzikëshëm, po është të rëzikëshëm me qenë. Me qenë të tjerë. Kjo është qeni luftave që i thunë, mu përlo është i marun për mu përlo veç me qenë tjerë. Edhe qenë njëri nuk e sulman. Se lufta që buhen me qenë, kjo nuk u përlo kërë, po është i pori pej kejtë gjenerotave të familjes dhe që nuk posë një luftë. Që së është i përlomë, se këta pej boba, bab gjyshi, kejtën të përlomë, jënë qenë që i kanë luftu. Këta e kanë një aftësi e kanë që kër është në luftë, qeni nuk gudzën me kopë asë pronorin e vetë, asë pronorin tjetër, asë referin. Sa ju bu, është një faringo. Edhe për që ato e ko që të aftësi që 100 vjetë pitbulli që njerin nuk e sulman. Shumë mirë. Veç me qenë i ko problemi. Po gjanori që a pitbulli gjanori? Po gjanori i lehi si qenë. Gjanori nga pas ka po problem, së të po më duket. Mo? A gjanar? Kuj? Mo? Që shë reagon dhe i kamsh vetjera, ndaj maceve? Njëjtë si me qenë. Njëjtë si me qenë. Lupën, pëshyrë me mytë. Lupën? Qa do, përves njerit?
E pas ke probleme edhe me dalë me shëtit, se tu e di që kemi edhe qanë ndacak? Jo, su në mui me nalë këto. E nuk, qysh, nuk... shë nalë me ato fjallë që... Jo, veç i thëm nalë, për ato e kove së nalë, nalët në vend. Edhe nësë është të shku të qanë, unë i kur i thëm nalë, nalët. Do më thonë... Nalët me njëherë, edhe më shke e lidhi. Po, më dodhë me pranorë tjerë, që vinë edhe thujnë, ajt pelshaj, let lunë. Unë i thëm, ledhe se nuk banë, kjo me qanë nuk banë. Hajt se nuk e ngutë, thëtë pranori tjetër që ko qanë, unë janë e ngutë, si thëm. Nuk e ngutë, nuk e ngutë, edhe që atërë për ndodhin. Për lohen që anë ta, që atërë. Po, sa ju propozon tjerve dhe qka du të me ditë ne familje ose dikush që donë me pas një pitbull në shpe? Qka du të me ditë është që nëse nuk bërë me lohen vetë. Nuk është qenë që ko qef me najtë vetë momentin që rrën vetë. Qka bërë nëse rrën vetë? Po nëse mund mrena në shpe, kome t'i hongër shtekera të si bimbimës, kome t'i hongër... Këpucat. Këpucat, kome t'i hongër kauqat. Po jashtë, edhe jashtë me lonë mundët pak më bumë agresiv. Me lonë jashtë vetë në stafë. Mo? Mo? Ka ndodhë që ka bu dame kështu në shpe? Jo, kur. Se këni lonë kur vetë? Jo, kur. Po rrenë kënë arë, notën flenë vetë, në salon veç vetë, po qatë 7-8 është i mësu me najtë vetë. E ka bu rutinë edhe nuk e ka problem. Që e të buve dhe që e të buve, sto? A i ka lodrat e veta që i trajtonë në këtë mënyrë? Po. Se siguri nëse veç është një kafë që duhet me shpenzu energji, ma me mendja që... Në stafë duhet me shpenzu energji, me gumat kerrit, me lujt. Aty më vetë dhe kaj që ja kom që edhe me lutit ludrën që edhe mas shumë të e ko blokën e betonit. Blokën e betonit? Që ka bënë me blokë betonit? Blokën e betonit e shtyn. Që ka i bënë? E shtyn shumë largë. Më thonë së nalë, të nuk mënësh me nalë, kur të shë, edhe kur të ko blokën që jenë në porë që jenë të mëntu me blokat bashtë. Kur të thëmë në blokin kë e nëzirë për venit e prish, edhe me në dispret me alëshu, me shty, veç e shty. Nështë are gjia kujdesë në njerë me lëshu atë ve, do, dhe me pasë që ka i bën blokut betonit gaja. A ka shumë pitbulla, a ki shumë njerë që një, që mbojnë pitbulla në familje në vend? Në familje, jo. Në familje, jo. Branda në familje. Po kështu jashtë? Po një njerë, se ta shëdhune që e kam edhe interesu njerë, kërë më shojnë rrugë në olë, në pysin, edhe është asirotës, këgja e poster, e pitbullit, edhe veç me raklite, për një metë pitbullit, e njohin që është petë. Qeko e kitë është ty stash. Hajde, shumë që apë ndodhë. Ku, këqyre edhe sa shpejta. Qëka i duket interesant? Nuk e di, për më duket që interesant i duket që s'munët me prish. Êshtë i vetë me sen që s'ka mujtë me prish dhe i sëtë. Mo! Hej! Me topa, me shishe, me cisane, ko qef. A, hajde t'i afrona, ama se t'ashe mura vërshë. Umër e shlirë, thërre, gaja dhe... Gaja. Hej. Po ju më me shky pantolasën dhe po mënoj me vazhdo emisionën dhe nja 40 minuta e kam. Hajde, gaja. Mira, shka të gungja, shka. Qunë kom, hajde me qofën një herë. O, që e një mirë është. O, që farë dështë një. Oh, my God. Hajde, është dërë poshtë. Veç ku jasë mikrofoni, që lutem. Ja, nëse mikrofoni. Unë që të punë e kam. Për ndryshe, Iliri është të tonis këtu në Klan Kosova dhe për këtë arsye po flasim shpesh rreth mikrofonave se puna e tij. Mikrofoni zëri, mjeshtri i zërit në Klan. Dashnin më të madhe ka ndaj teje apo ndaj kujt në familje? Jo, ndaj meje. Kjo është non-stop me mua, po edhe familja si nga krejt. Iler, kur del me, për shembull, me ndonjë vajzë, ndonjë date, a e merr me vete? Po, shpesh e marr me vete, ma lypin. Po gajen mos më hajde. Kështu thojnë, a? Po. Tha që nuk mund në shpesh me bu foto, a... Jo, i bëjë në foto, po duhet Gaja e kohë dhe në Instagram të vetin, pe i vogël kërë u konë. Wow, që shë ka Instagramin? E kohë Gaja dhe Pit. Gaja. Edhe i kohë fotot aty që i qesë. Po është tirë me janë zonë fotot. Se për një merë, kur t'ja drejtej kamerën, që ato që është të bue lenë. A të fërvojnë pak, apo zgudzojnë? Po, mëne. Ko e kam telefonin? Vishë më s'malë shohë. Gaja, hajde në altë. Më s'veshë, se du me dhekë. Hajde, hajde. Hajde, Gaja. Hajde. Hajde me bu foto. Hajde, Gaja. Gaja. Foto, mo. Gaja.
Gaja. Tananan. Gaja. Nuk të shyrë në ftyrë. Jo, mu më këshyre. Hajde një kështë më angusht pak. Gaja. Uf. Uf. Ja, unë e deka. Mo. Hey, Njota, po vjen me të përqof. Ja, më shtri, do shta me të thonë. Në këti na më që shtri. Se që ka bo nëse shtri? Jo, po, Miluti nuk e nje dhe... Besoj që kishë duk që detë shumë i orë që a këtëron. Mo, nale. Që e të bu? Po, po, bërë. Po, kështë shumë inteligent, pe dënë që pe provokon, a? Veç kështë që a i bon... Mo, se na i grithë e parketin. Mo, mo. Qështë e kemë ato? Zesh, zesh, po drejtë në asë zesh, të kështë të dërëtmoj. A ke me ndu? Mo? A të pëlqenë, që shë të pëlqenë për të bullim? Qëka nëse të pëlqenë një kofsh tjetër, kime pas pa mundur me mua në shpepi ti? Mo, na, të të në di. Hajtë, hëpë në altë, hëpë në altë. Hej, unë e di atë punë që kofsh tjetër nuk ka shonsa me mojtë shpe. Nuk ka shonsa me marë dhe kofsh tjetër në. A kishë reagu dhe ndaj tje, po? Po, darë akvariumi besaj që kishë më rima se. Ku është kroni? Mo, mo, nalë, nalë se e mirështë. Që të soho, që të soho, a ke me ndu me shumë mu, a nuk... Gaja, i konja 7-8 klysha. A po, qysh, s'po ka lëzën? Po, unë nuk e kam asë njonin, një kolegi unë e ko... Njonin për të këtë shumë. Gaja pas ka kryat procesin e lindjës. Dhe ku janë ka klyshat? Klyshat janë shkep në për... Në të ndrësh me evre, mësë, në gësë ato se i mirë është. Qysh reagon ndaj dvog litsoj? Ndaj... është i vetëmi qenë që mundet me shumë me lujtë. I vetëmi? Qenë që mundet me lujtë me to dhe e dënë dhe... Nuk bën probleme. Nuk e shes si rivala. Hale këtë të tonë, hale. E të shonë pak lojen që e bën me ty, sa po të... Lojen? Vez më së të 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 ne. Nuk ik, nuk ik. Hajde këto. Nuk ik, a dën këto. Hajde këto. Hajde këto, nale, nale. Hajde këto me morë. Gaja. Hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Wow. Nale, nale. Nale, hajde këtë të tëne, hajde. Kjo veç ko qef me mdojshkë mu qështë ta. Qysh po këtej ka, a? Kështu shumë nalë. Se fiksojnë o me këtëci. Ej! Kur delja është, a i vendosat maskën për të pak të mos mu frigu të tjerët? I ko 5 muj. Lësh është halo 5 muj ko qene. A si ka 7 vjetë asha? Qashtë të kur të më thujnë kërë ko maskën që kjo përgjigja. Edhe kërkush halon si ka vrejt. A që është dalojnë? A së dalonë këmë me një 5 mujësha? Po, dikur që si një qëhet nuk e dalonë. Po, për shanë vëllonë, se dalonë. Êshtë i vogël, është i vogël. Ideja që është, ndërsa që është shumë... shumë i shkaste dhe energjik, ma më në manja që nuk bënë asë kështu shumë kila, kilogram. Po, është... Nuk shtonë shumë, apo? Po, në edhe ushtra, i këtoja... Ja bëjt i kodë kilometra sa këtu më që a bëjt dhe dhe. Sa kilometra i bënë? 6. 6 kilometra. Mo! A i bënë edhe ti me to, a i bënë dikush tjetër me to? Jo, në vetë. Mirë, zë, që falim derit shumë që e konë studio. E di që s'kallon heq rahat, po... Veni edhe gjanori, kam punë me mutani. Po mirë që e kime veti Gajën, kështu që mra pa kamerave nuk i disë që ka kam vendovë. Keni me një najzhur në kapa. Qasë. Gaja. Ja, s'ka shansë nuk reagon. Hajde, a shkum? Falim dirit shumë i lirë. Falim dirit. Gjë ditë të mbarë. Tungë, tungë, Gaja. Se Miluti. Si jem. A fja, bjem pak Miluti se... Si jem, ja, ja, jem Miluti. Hajde.